Fitoria e Shqipërisë kundër Çekisë në rezultatin 3-0 ndezi festën në kryeqytet. Pas përfundimit të ndeshjes, mira tifoz kryqëzim mbushën rrugët e Tiranës për të festuar suksesin e kombëtares. Të veshur me fanellat e kombëtares, me flamuj kuqezi në duar, qindra qytetarë të gjitha moshave kanë mbushur sheshet e Tiranës dhe rrugët kryesore, u pushtuan nga makinat dhe zhurmat e borive, duke festuar fitoren ndaj Çekisë, që na afron edhe më shumë me pjesëmarrjet në Euro 2024. Natyrisht që tifozët u shprehën shumë të kënaqur për suksesin arritur. Po si jo, si se prismi? E prismi? Nga keni ardhur? Nga Kosova. Cili vend? Ferizaj. Po vazhdoni festën? Po gjithsysh, ta vazhdojmë festën po, se të vazhdojmë. Jemi shumë kënaqur, a? Unë jetoj në Amerikë dhe kam ardhur këtu për sa muaj dhe po vit erdha për të parë ndeshjen dhe jam shumë i kënaqur. Nuk e prisja që Shqipëria të fitonte me 3 gola. Por ka dhe një performancë fantastike dhe na kanë krenuar qunat e kombëtares. Na thoni pak, çfarë rezultati prisni sot? Me thënë të drejtën, unë po shpresoja për një rezultat 2-1 ose 2-0. Do vijoj festa? Festa sa ka filluar? Urime, nuk di çfarë themi. Zoti më ndihmoi, fitoi 3-0. Ja luft. E prisni. Me thënë drejtë 1-0, 3-0 po. 3-0 ku ne kurës. Knaqja shumë, kemi dalë 3-0, nuk kam çfarë të them. Fest për fitoren e kombëtares kuqezi, pati edhe në qytetet e tjera të vendit.